Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se vini në kuzhinën time. Sot kam zgjedhur të gatuaj një supë shumë të thjeshtë me qofte orizi. Nëse një ditë më parë keni gatuar oriz, pra pilaf, dhe ju ka tepruar edhe për ditën tjetër, atëherë kjo është receta e duhur për të krijuar një supë të mrekullueshme. Të fillojmë nga puna. Për këtë supë ju duhet oriz, pra pilaf i gatuar që më parë, erza të ndryshme, mish i grirë dhe perime sipas dëshirës suaj. Por që unë dua shpjegoj hap pas hapi procesin e përgatitjes. Në fillim në një enë qelqi do shtojmë pilafin. Si gjithmonë masën e përbërësve e gjeni të shpjeguar me detaje tek përshkrimi poshtë videos. Pasi kemi hedhur pilafin, tek e njëjta enë do të shtojmë edhe mishin e grirë, pak më ndër, pluhur hudhre dhe pluhur qepe. Nëse nuk keni pluhur, i shtoni hudhër dhe qep normale, por të grirë fare imët. Do të shtojmë kri, piper të zi, një kokër vezë dhe lëng limoni. Në fund fare do të shtojmë edhe pak miell për të forcuar brumin e qofteve. E punojmë mirë me duar brumin e qofteve dhe më pas me ndihmën e duarve do formojmë qoftet, të cilat unë i kam bërë jo shumë të vogla, por ju nëse preferoni mundi bëni edhe më të vogla se këto që shikoni në video. Pasi formojmë qoftet, ju hedhim edhe pak miell sipër, pasi forcon edhe më tepër dhe do t'i lëmë që të pushojnë. Ndërkohë në zjarr do të vendosim një tigan të madh ose një tenxhere dhe aty do të shtojmë një kokër qep të grirë imët. Ndërkohë që qepa skuqet, ne presim perimet në kubik me madhësi mesatare. Unë kam zgjedhur patate dhe karrotë, por ju mund ta bëni edhe me perime të tjera. Kur qepët kanë nisur që të zbuten, në tigan do shtojmë edhe karrotat dhe me radhë më pas do shtojmë edhe patatet. Të mos harrojmë që për këtë supë do shtojmë tek perimet edhe një lugë gjelle me salcë domateje dhe piper të kuq. Dhe më pas do i lëmë të skuqen për disa minuta së bashku. Kur të shikoni se perimet janë zbutur pak, do u hedhim ujë dhe do i lëmë që të marrin valë. Kur supa ka nisur që të valoj, do shtojmë qoftet një nga një me ndihmën e një luke. Kur të hedhim qoftet, nuk do i trazojmë fare derisa të nisin që të valojnë, sepse nëse i prekim qoftet me lugë para se të kenë marrë valë, qoftet do të prishen. Momentin që supa nis të sjej, qoftet janë të sigurta dhe nuk shkatërohen më dhe mund të trazoni pa problem. Supën do e lëmë që të zjej derisa perimet jenë zbutur tamam dhe lëngu të jetë trashur dhe të ketë shtruar pak. Supën duhet të largoni nga soba kur të ketë lëngë mjaftueshëm, pasi supa kur pushon do të trashet edhe më tepër. Unë e servir këtë supë me majdanos sipër, por ju e servirni sipas dëshirës suaj. Të dashur miq, kjo ishte edhe receta që unë kisha përgatitur sot për ju. Shpresoj që t'ju ketë pëlqyer. Bashk do të dëgjohemi sërish në video të tjera. Deri atëherë, Zoti ju beqatoft të gjithëve. Mirupafshim.